Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka vlerësuar lart figurën e ambasadorit William Walker, duke thënë se po të mos ishte ai, historia e Kosovës do të merrte kthesë tjetër. Kurti mes tjerash thekson se Walker atë botë u tregoi të gjithëve të vërtetën për regjimin e Miloševićit. Ambasadori William Walker është ndër miqet më të mëdhenj që ka vendi ynë. Ai ishte një nga figurat e para ndërkombëtare që vizitoi vendet e masakrës si shef i misionit verifikues të Kosovës, duke dokumentuar mizoritë ndodhura në Kosovë në vitin 1998, shkroi Kurti në rrjetin social në X. Në kohët tona më të errëta, ai tregoi botës të vërtetën e plot për regjimin e Miloševićit. Kjo është edhe arsyeja pse vepra e tij është një kontribut themelor për të drejtat e njerëzit, tha Kurti. Walker ishte në Kosovë për 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës, derisa tha se ndiej i lumtur kur pa parakalimin e FSK-s dhe njerëzit e mbledhur për të festuar aty. Misioni verifikues i OSBE-s dokumentuan dhe dëshmuan krimet e rënda që po kryeshin nga Serbia ndaj popullit tonë. Ai angazhim